Afera e përgjimeve në vitin 2015 ishte vepër e njerëzve të guximshëm. Mijëra dokumente që u plasuan në opinion dëshmonin për korrupsion të lartë në Maqedoninë e Veriut. Këto njerëz të guximshëm njihen si sinjalizues. Edhe pse një pjesë e atyre materialeve u keqpërdorën për qëllime politike, ato megjithatë ekspozuan vërhyerje serioze të sistemit nga ana e korrupsionit dhe krimit të organizuar. Sinjalizuesit në Maqedoninë e Veriut u dëshmuan si mjet efikas për luftimin e korrupsionit. Për mbrojtjen e tyre, në vitin 2015, vendi miratoi një ligj të posaçëm, duke u bërë kështu një nga vendet e para evropiane me një ligj të tillë. 4 vite më vonë, edhe Bashkimi Evropian miratoi direktivën për mbrojtjen e sinjalizuesve, e cila parashikon që të gjitha vendet të zbatonin deri në dhjetor të 2021-shit. Megjithatë, vetëm 4 vende e kanë zbatuar plotësisht, ndërkohë që vende tjera as që kanë filluar zbatimin e saj. Well, every country in Southeast Europe has a whistleblower protection law. Every country has had many whistleblowers. It's very difficult to protect them from retaliation. It can be challenging to have investigations to follow up on their reports, but it is starting to happen. What happened in Macedonia with the toppling of the government several years ago came as a direct result of 2 whistleblowers. We know that. We've had many ministers who have been forced out of office because of whistleblowers. I don't want to name any particular people, but just in general, we know that this has happened. And I think now there's a lot of I think that the government officials and the political parties are now aware that they could get caught, that people are watching their activities. There's much more transparency in these countries with campaign finance rules and asset declarations, and the citizens are watching. Oh, this guy bought a boat. How did he get that boat? This guy bought a new car. This minister has a new fancy house on the Riviera. So citizens really care about the corruption among their elected officials. Whether there's a whistleblower or not, the citizens are reporting if they see something suspicious. If suddenly the mayor has a big new fancy house, well, where did he or she get that money? And boom, overnight, it all can be exposed. So the media has been amazing. Citizen journalists, citizen bloggers, whistleblower NGOs like ours have made huge impacts, and the officials know now that it's not the good old days anymore. That if they get caught, there's going to be consequences. They're going to be publicly embarrassed. They're going to lose their jobs. They're going to lose their fancy positions. They're going to have their careers ruined. Their reputations are going to be destroyed. Many of them have fled to other countries to seek asylum. They've gone to Greece, they've gone to Hungary, because they're going to be prosecuted at home. Would that have been possible 15 or 20 years ago? Probably not. So, as I mentioned earlier, the prosecution of political crimes is getting better. The prosecution of economic crimes is getting better. Much of this. Mark Worth, drejtori i Qendrës Evropiane për të Drejtat e Sinjalizuesve, thotë se është sfiduese që të mbrohen sinjalizuesit. Ai thotë se ka një ndryshim pozitiv në luftën kundër korrupsionit, pikërisht si rezultat i sinjalizimit. Sipas tij, zyrtarët qeveritar tashmë janë të vetëdijshëm se mund të kapën dhe se qytetarët i vëzhgojnë. Worth thotë se qytetarët, gazetarë, bloggerët
Organizatat jo qeveritare, të gjitha kanë pasur shumë ndikim dhe zyrtarët tashmë e dinë që nuk janë në ditët e tyre më të mira. Nëse ata kapën, do të kenë pasoja. Sipas tij, ndëshkimi i krimeve ekonomike është duke u bërë më mirë. Sinjalizimi përfason një instrument tepër të rëndësishëm në luftën kundër keqpërdërimeve institucionale dhe korrupsionit. Edhe pse në botë, në shtetet me traditë demokratike, sinjalizimi njihet shumë më herët, në vendet e Ballkanit Perëndimor, ky term dhe ky mekanizëm për luftimin e korrupsionit njihet vetëm në dekadën e fundit. Atëherë, kur realisht shtetet fillojnë të mbërhetojnë ligjet për mbrojtjen e sinjalizuesve. Por çfarë në të vërtetë përfaqëson sinjalizimi? Në një doracak mbi mbrojtjen e sinjalizuesve të botuar në Shkup dhe financuar nga Bashkimi Evropian, thuhet se sinjalizuesi ka rol të veçantë dhe të rëndësishëm, si në veprimet që ndërmerr për të spastruar korrupsionin, ashtu edhe në veprimet parandaluese që ndërmerren për ta luftuar atë. Sinjalizuesit shpeshherë janë cak i sjelljeve armiqësore, presionit, diskriminimit. Perceptohet si jo besnik ndaj kolegëve ose strukturave udhëhecse. Prandaj, ata drejt për drejt ose persona të afërm të tyre kanë presion nga të tjerët, apo edhe jetojnë me frikën se të pushohen nga puna. Sidoqoftë, shumë keqpërdorime dhe afera korruptive nuk do të bëheshin të prekshme për opinionin pa guximin e këtyre njerëzve, të cilët rrezikojnë gjithçka për të mirën e përgjithshme. Свиркачите, како што популарно се нарекуваат, се еден битен идентитет на целокупните општествени случувања во нашата држава. Како што знаете, Северна Македонија заедно со регионот се наоѓаат во една многу незавидна позиција кога станува збор за борбата против корупцијата и организираниот криминал. Токму овие луѓе се, како можам да кажам, едни суперхерои или херои кои што многу кои што не се толку популарни колку што треба да бидат. Станува збор за индивидуи кои што изнаоѓаат храброст, изнаоѓаат мотивација и цели да реагираат онаму каде што запираат делувањата на државните институции, односно каде што се чини криминал или барем има сомнение за криминал. За жал, иако овие луѓе одигруваат главна улога во регионот и во Македонија, особено со голем акцент, законската легислатива, иако постои, во пракса не се применува воопшто или со многу мал ниво и степен на она од колку што треба да биде. Ние, како што знаете, имавме во минатите години едно немило искуство во кое што за време на владењето на владата на некогашниот премиер Никола Груевски, кој што во моментот е надвор од државата, каде што доколку не постоја вакви индивидуи, за кои што говориме, кои што имат едно специфичен име и термин, скоро можеби никогаш или во многу мала мера нашата домашна јавност би ги разоткрила криминалите, злоупотребите со јавни финансии, капитал и имот, кои што го чинеа организирани криминални структури. Мојата генерална оценка по оваа тема не можам да кажам дека е позитивна, ниту пак можам да кажам дека се случува нешто крајно негативно. Она што можам да го дефинирам во овој момент дека е work in progress, благодарејќи на институциите, на меѓународните организации во налик на Transparency International, на RAI, на Global Initiative, но и на многу други слични организации, но и новински здруженија, истражувачки лаборатории,
се обидуваме во овие моменти да ја поттикнеме активноста, да ги охрабриме додатно луѓето, но истовремено да кажеме со јавен притисок да ги притиснеме институциите, да обрнат многу поголемо внимание и да го спроведат она што пише во словото на законот. Marja Jordanova nga Qendra për Studim të Demokracisë thotë se sinjalizimi është një çështje shumë e rëndësishme. Ajo thotë se personat që sinjalizojnë nuk janë mjaftueshëm të mbrojtur. Sipas saj, mbetet shumë e rëndësishme që të krijohet një bazë solide legale për mbrojtjen e tyre, ndërkohë që duhet të kenë edhe mbështetje financiare dhe psikologjike. Shoqëria civile, thot ajo, duhet të bëjë më shumë presion për implementimin e ligjit. Ajo është optimiste se do të krijohet një mbrojtje më e madhe për sinjalizuesit. Very important issue and underestimated a long time because the institutions, the officials, the prosecutors may not know everything and not discover everything without signals of citizens not necessarily personally affected of a criminal act or activities, but maybe they just know more than the institution and they can report this to the institution. The problem was and still is that these persons who are still not well protected. The lack of protection is one of the main obstacles for persons like these called whistleblower to report and to insist on their initial reports because they are afraid very often, they are threatened, they suffer, their families, their friends also. And that's the reason it's very important to create a very solid legal base for protection of those persons, not only to investigate their signals, which is very important for fighting corruption, of course, this is the main reason. But in the same time, all these persons need to be protected, not only to receive legal aid or to keep their identity in secret, which is very important, but also to receive, if necessary, financial, psychological support. Every case is different, and it's necessary to judge case by case. Although many countries have already legislation for protection of whistleblower, I think that the protection, the main objective of this legislation, is still not well developed and well implemented. In the efforts of the institutions, but also of civil society organizations, need to be focused on this. Institutions voluntarily will not change so much their behavior and attitude, but the civil society organizations need to put more pressure for the implementation of the laws. Për Zorana Markovićin nga Qendra për Zhvillimin e Organizatave Jo Qeveritare të Malit të Zi, sinjalizuesit janë instrumenti më qendror në luftën kundër korrupsionit. Ajo thotë se nga një analizë komparative del që parafrasisht në të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor, ligjet janë të njëjtë dhe përfshin direktivat e Bashkimit Evropian mbi sinjalizimin. Por ajo thotë se kjo nuk jep ndonjë përparësi në raport me vendet e Bashkimit Evropian, sepse vërehet ngecjen e zbatimin e tyre. Ajo beson në mbrojtjen e sinjalizuesve si një mënyrë për të luftuar korrupsionin. Vjerujem da je zaštita zviždača, odnosno zviždači, da su jedan od najbitnijih instrumenata koji mogu da se koriste u borbi protiv korupcije. Takođe, što se tiče zakona koji tretiraju zviždače u regionu, koliko ja znam, svi zakoni su
u velikoj mjeri slični. U velikoj mjeri pokrivaju sve ono što i jeste predmet tretiranja direktive Evropske unije, tako da sigurna sam, mislim, obzirom da sam čitala veliki broj zakona regionalnih i također i direktivu Evropske unije, da u tom kontekstu pokrivamo najveći dio onih tema koje su pokrivene direktivom i da su regulisane na prilično dobar način. Da li to nama kao regionu daje neku prednost u odnosu na zemlje Evropske unije? Također vjerujem da ne, jer mi imamo problem sa implementacijom. Pa tako se vidi u dosadašnjem iskustvu, a evo gotovo sve države imaju već 7-8 godina najmanje zakonodavstvo i vidimo da nemamo u tom kontekstu neke prevelike rezultate. U nekim zemljama imamo veći broj prijava, što možda govori u određenoj mjeri na neko veće povjerenje u institucije koje se tiču pitanjima zviždača. U nekim zemljama imamo dosta mali broj prijava, pa onda ne znamo da li je sam institut dovoljno poznat, da li ljudi ga ne koriste zbog toga što ne znaju da postoji taj institut ili ga ne koriste zbog toga što nemaju povjerenje u same institucije koje provode ovaj zakon. Mark Wolf thot se ka një progres në luftën kundër korrupsionit në Europën juglindore, të punësuarit në institucione, ndërkohë po raportojnë shkeljen e ligjeve. Much of this, maybe I'd say a third of that, has been a result of citizens reporting misconduct, employees inside of ministries reporting misconduct. So again, Southeast Europe is one of the leading regions in the world on having whistleblower protection laws and systems. They're starting to work. Citizens know about them. It's a slow process, but there is a process. In many parts of the world, corruption is getting worse. In many parts of the world, the governments are getting dirtier. I think that's not happening here. I think that things are improving. It might not look like it if you live here day to day, but and things might take 2 steps forward, 1 step back. But there's progress in all of these countries, and we're very excited to see it. Sinjalizimi në Shqipëri nuk ka dhënë ende frytet e pritura. Shteti shqiptar miratoi një ligj për sinjalizuesit që në vitin 2016, por tash 6 vjet nuk është shënuar ndonjë rast i rëndësishëm i raportimit të keqpërdorimeve të mjeteve apo të detyrave zyrtare. Koordinatori i koalicionit të sinjalizuesve në Evropën Juglindore, Arjan Turmishi, ka kohë që merret me rëndësinë dhe statusin ligjor të sinjalizuesve. Turmishi thot se sinjalizimi është një koncept i zhvilluar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në vitet e hershme të 70-ta. Pikërisht gjatë kësaj periudhe fillon të shfaqet ky term dhe me të identifikoheshin njerëzit të cilët nga brenda institucioneve apo korporatave u punonin, raportonin për publikun problematika që kishin të bënin me interesin publik. Turmishi dallon 2 procese, sinjalizimin si veprimtari të gjerë dhe sinjalizuesit që mund të jenë edhe anonim. Sinjalizimi dhe sinjalizuesi, se duhet kuptojmë, janë 2 procese. Sinjalizimi është veprimtaria më e gjerë, sinjalizuesit janë njerëzit që sinjalizojnë. Shpeshherë për arsye sepse sinjalizimi ndodh në mënyrë anonime, njerëzit dhe mund mos njihen, prandaj dhe bëhet një dallim midis sinjalizimit si aktivitet dhe sinjalizuesve. Është një koncept i zhvilluar kryesisht prej viteve 70 në Shtetet e Bashkuara, ku vetë termi sinjalizues filloi të shfaqej dhe të jepej atyre njerëzve të cilët nga brenda institucioneve apo korporatave ku punonin, raportonin për publikun problematika që kishin të bënin me interesin publik. Pra, një kompani e cila prodhonte produkte të cilat dëmtonin interesin publik, institucionet të cilat dëmtonin interesin publik,
Dhe më i famshëm që ku termi sinjalizues filloi të përdoret në mënyrë shumë të gjerë për fal edhe medias është rasti i skandalit të Watergate-it, i cili shpuri dhe në dorëheqjen e presidentit të atëhershëm Nixon, pasi ish në atë kohë zëvendësdrejtori i FBI-s Mark Felt tregoi se si qeveria amerikane përgjonte opozicën gjatë fushatës. Dhe prej asaj kohe sinjalizimi është bërë gjithnjë më shumë i njohur publikisht. Rëndësia e sinjalizimit qëndron në faktin sepse sinjalizuesi duke qenë pranë institucioneve ku ata punojnë, korporatave, siç thash, kanë akses në informacion, kanë qasje në informacion që nuk mund të dihet në rrethana të tjera. Por ajo që ka ndodhur me vite është që edhe pse këta sinjalizues kanë dhënë kontribut në interesin publik, institucionet ku ata punojnë, kompanitë, korporatët ku ata punojnë, janë treguar hakmarrë ndër tyre. Dhe prandaj ka lindur nevoja për miratimin e ligjeve për sinjalizimin. Dhe prandaj dhe ligjet e sinjalizimit kryesisht fokusohen tek mbrojtja. Pse? Sepse sinjalizimi edhe pa ligjet funksionon. Pra, por për të rregulluar pak sinjalizimin në mënyrë të tillë që të mos shkojë deri tek mbrojtja, ligjet garantojnë që të ketë kanale ku të raportohet brenda institucionit, sepse jo domosdoshmërisht çështje duhet të zgjidhen në publik. Ka raste, shumë raste, ka ku vetë institucionet apo korporatat kanë interesi ta zgjidhin këtë një problem që lind së brendshmi, por nga ana tjetër ekzistojnë dhe kanalet publike sepse mund të mungojë dhe vullneti. Për Durmishin, sinjalizimi është një instrument që mund të shërbejë për forcimin e integritetit të institucioneve, sepse krijon një lloj mjedisi parandalues brenda institucioneve, por edhe për të zbuluar, sepse shpeshherë përmes sinjalizimit janë zbuluar shkelje të rënda. Në rajon e Ballkanit dhe kryesisht në Evropën juglindore, ligjet për sinjalizimin janë prej rreth një dekade. Fillimisht një ligj të tillë ka pasur Bosnia, për arsye sepse për të prezencën ndërkombëtare atje që pas luftës në vitin 1996, po edhe për arsye sepse ishte një vend pas konfliktit dhe ku krijimi një kuadri për të mësuar për keq sjellje, po edhe kishte të bënte me probleme që kishte të bënin me krime lufte, kishte nevojë të inkurajojë. Dhe pastaj është miratuar një ligj i tillë në Kosovë dhe aty në 2011 për shkak të prezencës ndërkombëtare dhe prej vitit 2015 këtu në Maqedoni, në Shqipëri në vitin 2016 dhe në gjithë vendet tjera të rajonit janë miratuar ligje të tilla. Në vitin 2019 Bashkimi Evropian ka miratuar një direktivë për sinjalizimin, e cila faktikisht e vendos standardin e sinjalizimit, pra kanaleve të sigurta për kryerjen e sinjalizimit, po edhe mekanizma mbrojtës më të mirë në një nivel më të lartë, dhe kërkon që vendet anëtare të miratojnë legjislacion që është në përputhje me direktivën. Në këtë kuadër edhe vendet e Ballkanit, cilat janë kandidate dhe aspirojnë të bëhen anëtare, janë duke synuar që ta parafrojnë legjislacionin e tyre dhe thënë këtë në që do ta përkufizonin përmes gjeneratave, pra me këtë parafrim do të kemi në Ballkan një gjenerat në disa vende të tretë, në disa vende të dytë të kuadrit ligjor për sa i përket sinjalizimit, i cili edhe pse ka pasur problematika deri tashti me zbatimin, mendohet që do të sjellë një përmirësim qoftë diskutimit, qoftë mekanizmave dhe duke shpresuar që të ketë një kontribut më të madh edhe në zvoglimin e korrupsionit në rajon, pasi duhet theksuar që vendet e Ballkanit vazhdojnë të mbeten ato që kanë nivelin më të lartë të korrupsionit. Sigurisht kjo lidhet me sistemet e qeverisjes, me probleme të tjera, po sinjalizimi është një nga këto instrumente që mund të shërbejë për forcimin e integritetit të institucioneve, sepse krijon një lloj mjedisi parandalues brenda institucioneve, po edhe për të zbuluar, sepse shpeshherë përmes sinjalizimit janë zbuluar shkelje të rënda, përfshirë edhe si ato që kemi mësuar përmes zbulimeve të financave në Panama Papers, për shembull, që u gjetën sasira të mëdha parash të cilat ruheshin atje në mënyrë para të fituar në mënyrë të palishme, por
thash, që shërben në të dy, qoftë për parandalim, qoftë edhe për zbulim aktesh korrupsioni. Mehmeti nga Mitrovica ishte sinjalizuesi më i njohur në Kosovë. Ai raportoi zhdukjen e 25 milion eurove nga objekti i administratës tatimore të Kosovës në vitin 2012. Këto mjete u vodhën nga një grup i organizuar nëpërmes kompanive të regjistruara në vende që llogaritën si parajsa fiskale. Mehmeti raportoi rastin edhe pse ishte i vetëdijshëm për pasojat. Anita Rezniqi, ulëmtuese e lartë në Institutin e Kosovës për Drejtësi, si një dimenzion tjetër të rëndësishëm, e sheh edhe angazhimin maksimal për ngritjen e vetdijes për rëndësinë e sinjalizuesve. Ajo thotë se instituti i tyre ofron ndihmë falës juridike për sinjalizuesit, në mënyrë që rastet e tyre të përfaqësohen dhe të trajtohen. Vendet më të zhvilluara, thotë ajo, përmes formës së sinjalizimit, kanë arritur që të luftojnë korrupsionin. Prandaj, ne duhet të marrim praktikat më të mira të tyre. Rëndësia e sinjalizuesve është e jashtëzakonshme. Luftimi i korrupsionit është një sfidë e veçantë për të gjitha vendet, por që në mënyrë specifike arrin të adresohet në forma të ndryshme. Pikërisht sinjalizuesit janë një prej atyre formave përmes cilave kjo çështje mund të adresohet më së miri. Prandaj edhe në kuadër të punës tonë të përditshme në Institutin e Kosovës për Drejtësi, angazhohemi maksimalisht në ngritjen e vetdijes për rëndësinë e sinjalizuesve, po ashtu kemi edhe qendrën për ndihmë juridike falas, ku ofrojmë ndihmë juridike për sinjalizuesit në mënyrë që gjitha rastet e tyre të përfaqësohen, të trajtohen dhe ta kenë rrjedhën e duhur të procedurës, në mënyrë që rëndësia e tyre vetëm sa të shkon dhe të vihet në pas, sepse ajo është e padiskutueshme dhe është një formë e cila mund të çojë drejt uljes së trendit të korrupsionit në vend. Kemi pa vende të zhvilluara që përmes kësaj forme kanë arritur që të bëjnë një haptutje, një avancim në luftimin e korrupsionit, prandaj duhet të marrim këto praktikat e mira dhe të mundohemi të shtyjmë përpara në mënyrë që roli i sinjalizuesve të jetë ai që realisht ka një rëndësi të madhe dhe që të mund edhe në vendet tona të ketë ndikimin e duhur. Nuk ka diskutim që rëndësia e sinjalizuesve mbetet e jashtëzakonshme në luftën kundër keqpërdorimeve dhe korrupsionit. Përfitimet nga sinjalizimi
janë të mëdha. Kurse e të ko, para dhe burimet e agjensive të zbatimit të ligjit, po jo rrallë statusi i tyre cenohet dhe rrezikohet. Ligjet ekzistojnë, por në rastin e sinjalizuesve duhet një impenjim më i madh institucional dhe shoqëror për të fuqizuar guximin e tyre, por edhe për të marrë në mbrojtje integritetin e tyre njerëzor. Sinjalizuesit janë pjesa më e guximshme e shoqërisë dhe institucioneve që kërkojnë të luftojnë korrupsionin. Mbrojtja e tyre mbetet detyrë parsorë. Zëri i tyre tashmë duket se është kudo, me intensitet të ndryshëm. Bashkëpunimet rajonale, por edhe modelet europiane të statusit dhe trajtimit të tyre janë dimensione të pandashme të gjithë asaj që nuk kupton sinjalizimi, një instrument qendror për luftimin e korrupsionit edhe në vendet e Ballkanit Perëndimor.